Raportin ndërkombëtar të Rinasit së bashku me drejtorin e përgjithshëm të doganave për të parë masat e marra, pasi jemi në kulmin dhe në pikun e sezonit turistik. Në aeroportin e Rinasit trajtohen dhe përpunohen në ditë 50.000 pasagjerë, ku fluksin më të madh në ditë të veçanta ka dhe 56.000 pasagjerë që përpunojnë në një ditë. Në të njëjtën për masa janë edhe përpunimi i mallrave, te kargo, te pjesa tjetër e shërbimeve që ofrohen këtu. Për sa i përket fluksit të shtuar që kemi, i gejtet që kemi mbrapa ose kontrolli që bëhet automatik, ka dhënë një rezultat shumë të mirë, ku kemi ulur moshën nga 16 në 12 vjeç për fëmijët, edhe kjo ka bërë të mundur që ne të ulim kohën e shërbimit, por njëkohësisht rritet edhe numri personave që kalojnë nëpërmjet i gejteve. Kjo është vërtet një akses shumë i mirë për të gjithë qytetarët, për të gjithë personat që shfrytëzojnë këtë kontroll kalimi. Në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të doganave, policia kufitare dhe dogana e Rinasit ka pas rezultate shumë të mira në drejtim të parandalimit veprave penale, goditjes tyre, kryesisht në drejtim të trafikut të lëndëve narkotike, pasi vërtet kemi pasur raste edhe në sasi të mëdha në lëndëve narkotike që tentojnë trafikojnë nëpërmjet aeroportit të Rinasit. Është e rëndësishme që përveç trafikimit të lëndëve narkotike, ne të godasim edhe kontrabandimin dhe migracionin e palishëm, ku ne kemi kontrole të dedikuara në avionët për të cilat fluturim rezultojnë me risk, dhe kjo gjë bën të mundur që ne të parandalojmë dhe të godasim çdo aktivitet kriminal që ndodh në pikën e kalimit të Rinasit. Është një fluks vërtet shumë i shtuar dhe ne duhet i përgjigjemi këtij fluksi të shtuar me siguri, me përkushtim dhe me sjellje cilësore të punonjësve të policisë dhe me performancë të lartë të shërbimeve. Garantojmë çdo qytetar, çdo turist që viziton vendin tonë, jemi të përkushtuar për të ofruar siguri dhe ndihmë për të gjithë ata që vizitojnë Shqipërinë.